Jo për herë të parë, kam i pritur në detyrën e tij si zëvendëskryer ministër i Republikës Maqedonisë së Veriut, sot si ministër i jashtëm i Republikës Maqedonisë së Veriut. Diskutuam për forcimin e marrëdhënieve midis dy vendeve tona dhe të bashkëpunimit në kuadër të integrimit evropian të vendit, për sfidat aktuale që po kalojmë në menaxhimin e pandemisë, si dhe për domosdoshmërinë për ta forcuar dhe thelluar këtë bashkëpunim në të ardhmen, me qëllim mirëqenien, punësimin e qytetarëve si në Shqipëri ashtu dhe në Republikën e Maqedonisë së Veriut, dhe për të vazhduar së bashku rolin ton si dy vende, si dy shtete, të cilat kanë qenë krah për krah rrugtimin e tyre drejt antarësimit NATO dhe me siguri së shpejti do të jenë krah për krah në rrugtimin ton të sigurt drejt antarësimit në Bashkimin Evropian. Natyrisht shpreha qëndrimet e njohura të Partisë Demokratike në mbështetje të rolit të faktorit politik shqiptar në Maqedoninë e Veriut, si një faktor stabiliteti, si një garantues i stabilitetit demokratik, i proceseve demokratike, i disa për proceseve shumë të rëndësishme, si marrëveshja Prespës, që i hapi rrugë më në fund antarësimit plot të fqinjit ton lindor në Maqedoninë në NATO, por po kështu edhe në proceset e tjera politike që kanë bënë me integrimin Europian të vendit dhe dëshiren dhe vullnetin ton për të parë realizimin e plot dhe të gjithanshëm të gjitha masave dhe detyrimeve që burojnë nga marrëveshja Ohrit sa i përket shqiptarëve të Maqedonisë, pa diskutim. Ky është një vokacion i përhershëm i Partisë Demokratike në opozitë dhe në qeveri dhe një interes madhor i bashkëpunimit midis dy vendeve tona, sigurisht edhe një dhe temi obligim moral, politik dhe kushtetues i Republikës Shqipërisë për shqiptarët kudo ku jetojnë.